Gjoni, u kthye Lia. U kthye që të dy. U gjeti djalin e tij. Ja doli. U kthye. Li, ai gjeti djalin e tij. Ai kthye. E prisni pak, po vim. Ja doli. Po se po vrapoj. E, ani të gjithë, e shikoni këtë, ky është djali im. Ti ja. Përshëndetje, un jam Kuku. Un jam Megu. Se un jam Shuei. Balera Bisko. Sa simpatika është një gjan babai të ti. Faleminderit. Birë, këta janë kushurinë të tu, Dim dhe Sam. Pas kam kushurinë. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Wow, qofte në spango. Ne quajmë varësia e ngrënshme. Do të bëjmë një tjetër. Që ke ti? Oh, sa bukur. Nuk të njohë se ku që. Oh, baby me via. Sa e bukur. Oh, nga dalë kujdes me atë, ajo është statuja e vogël e tigreshës. Jo. Problem, sigurisht, po, prandaj e sola, kujdesu mirë për të. Pa, baby me via. Ti e fiksi unë, por bebe. Ti e si unë, por i moshuar. Ti e si unë, por pak më i shëndosh. Po. Ti e si unë, por me kapele. Po, me kapele. Ju të gjithë vëngjani mua. Le të festojmë tani në ndër të djalit tim. Çfarë është? Po, pandat nuk ecin. Ne rrotullohemi. A ke parë ndonjëherë dikë me pamje kaq të sharake? Po, çfarë po bën? Po! Au! Këtë drejt, kjo është më mirë se sa të etës. Se ka panda që nuk din të rrotullohen? E po, unë jam miri në këtë rolin e pandës edhe. Ej, që farloj panda e ti? Ke një qafë që sharake? Nuk jam fare panda. Paja, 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 shqepim, paja, trauim, paja. Kjoftet e mija. Ska më pyetje, mos më bezdis, djalosh. Urdhëro birë, të kam sillë shkopinjt. Faleminderit, babi. Çfarë? Për çfarë i ke ato? Do, këto janë shkopinjt për të kapur qoftet. Ti po thua që ha vetëm një në një kohë? E dija që nuk po haja në maksimumin tim. Un jam Mei. Wow, ajo është mrekullueshme, sa bukur qenka. Sa mirë, po. Por të lutem kursej të gjitha lëvdatat e tjera për në fund të interpretimit tim. Un? Jo, po un nuk të thash. Shit. Pas interpretimit tim. Ha, a do të fillosh pra? Kërcimtarja më e mirë me fjongën në botë. Të pak të nështu thot për vetën. Shiko andej! Jo, nuk mundesh. Babi, pse mi kanë gullur syta jo? Kërstu! A mund të më ndjekësh? Po nuk ti të kërcej. Sigurisht që po, të gjitha pandat kërcejnë. E di se çfarë po mendon. Vërtet? Po ku e gjeti gjithë këtë bukuri kjo pand? Për mua? Më ndimoni, babalar. A, këtë zgjidhje vetë po deshe. Je duke kërcyer bukur. Radha jote. Mos u mërzit, do t'ja marrësh dorën, birë. As kam shumë për të mësuar. Rahët e mbikëqyrjes. Pse e bën ti këtë gjë? Çfarë bën? Edhe pse thua krahate, në fillim kjo s'do të thotë se do të bësh një lëvizje speciale, si të them unë, antena e fuqisë ose toraksi i përgatitjes së sanduiçëve.
Krahët e mos marveshjes. Wow, adje! Mjeshtri Ari, mjeshtri Pull, mjeshtri Krokodil, qëpar po bëni këtu? Koko, kryes atje shire nasun mua qatrë tona, i ndoj që ndeni këtu! Kaloni! Do të jetë aty brënda. Mjeshtri Shifu, nena këshillon shumë që të... Uaiu! Të mos luftojmë. Duhet futemi atje. Po mjeshtri Shifu tha që... Paske frik me të vërtet dhe mjeshtri Pullu fut aty brënda. Edhe ai është Pull. Mjaft më, unë do të shkoj. Mantis, urdhrat janë që ne të mos... Ta nevoj për ndim, lëviz pra, unë nga lartë ti nga poshtë. Jo, prit. Kujdes nga insekti. Mirë pra, more vogëlush.